Përshëndetje të dashur miq. Sot do të bëjmë një kulaç. Dhe për kulaçin kemi 1 kile e 400 gram miell. Do të hedhim një lugë të vogël me maja. Do të hedhim gjysmën e lugës sot buke të çajit, të lugës çajit me sot buke. Edhe do ta përziejmë. Do të hedhim 2 kokra vezë. Hedhim dhe një lugë të çajit me kripë. Hedhim dhe 100 ml vaj. Dhe pjesën tjetër do ta zëmë me kos. Dhe fillojmë përzierjen. Tu kemi 600 ml kos. Trazojmë. Vazhdojmë hedhim kosin. Tavolinën e punës dhe e ngjeshim me të dyja duart. Në një tepsi të lyer me vaj, unë do ta pres, do ta bëj topa topa. Do t'i lëmë të vinë dhe pastaj do t'i fusim në furrë. Si e kemi lënë për një gjysmore të pushoj, tani e fusim në furrë në 200 gradë për 45 minuta. Varet nga soba, shikojeni me sy.